Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është takuar sot me përfaqësuesin special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak dhe me ndihmës së zëvendës sekretarin e shtetit amerikan Matthew Palmer. Vučić ka vlerësuar se takimi ka qenë i mirë dhe se ka thënë se së shpejti do të vazhdohet me dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe se beson se Kosova në mundësinë e arritjes në marrëveshje kompromisi mes Kosovës. E Palmer e Lajçak vizitën në Beograd e vazhduan pas vizitës që e patën në Prishtinë.